Ngjarjet e rënda kriminale të ndodhura në këtë fillim viti kanë vënë në alarm policinë e Lezhës. Patrulla të shumta policie kryen kontrolle të rrepta thuajse çdo natë në nyjet kryesore të qytetit. Drejtuesit e policisë kanë filluar të kryejnë patrullime të rrepta për të reaguar shpejt në shërbim të qytetarëve të qarkut të Lezhës. Drejtoria e policisë ka hartuar një plan masash të detajuar në kuadër të parandalimit të krimeve kundër jetës dhe pronës, kapjen e personave në kërkim si edhe parandalimin e aksidenteve. Sipas të dhënave nga kjo drejtori, thuajse çdo natë forca të shumta policie kryejnë kontrolle të rrepta në çdo automjet ku ka dyshime që lëvizin element kriminal. Shpesh në ndim të bluve të qytetit kanë ardhur dhe efektiv të ndërhyrjes së shpejt nga Shkodra. Sipas këtij plani masash, efektivët e policisë të organizuar në grupe dhe të drejtuar nga drejtuesit e drejtorisë dhe të komisariateve kryen kontrole të vazhdueshme të personave të dyshuar për armbajtje, të automjeteve me të cilat udhtojnë, si dhe të vendeve dhe mjediseve që frekuentojnë. Në një javë kontrolli janë arrestuar shumë persona të shpallur në kërkim, si edhe për armbajtje pa leje. Sipas drejtuesve të policisë në Lezhë, Tomasa do jenë vazhdimsi me qëllim goditjen e kriminalitetit. Së fundi në Lezhë u vra një ish efektiv policie, ndërsa është konfirmuar që edhe mjeti nga ku ekzekutua një 44-vjeçar në Fier ishte vjedhur në rrethin e Lezhës.